Faleminderit Jot. Umblodhët për Komisionin për Reformën Zgjedhore pas ditën e sotme, por ishte vetëm një çështje e cila nuk u diskutua. Çfarë ndodhi? Pse nuk u ngritë gjatë seancës për diskutim kjo çështje dhe rat në Gratskën e një debati u cili u nis nga Basha dhe mbeti më njëan kjo çështja juaj? Tani kemi një gjë parasysh, Jot. Mënyra se si po drejtohet parlamenti edhe mënyra se si majoranca dhe kryetarja kuvendit zonja Nikola që për hirë të vërtetës unë si person e veqoj nga titullu kryetarit të kuvendit ka një qasje do të shme shumë edukat si person, si individ por le shumë për të shëruar dhe shpe ke qardin që në funksionin kryetarës kuvendit ka një problematika zakonisht madhe që nuk je kujton gjurë e kuptoj edhe unë, se si në situatën e veshit si të ndodhet. Pra, që do të thot, që ne imi një rubrik parlamentare, një rubrik e cila në vendimarje parlamentit do tjetë shumë funksional, gjë që cilët nuk ndodhë për kaqë e kaqë kosh. Po të qikosh edhe mënyra se si trajtohet parlamentin nga kryeministri Zoti Rama, për mos me thonë që e përbuz, nuk e vreson e nënshmon, fakti që bë muaj që nuk vjen fare në parlament dhe kur diskutohet dhe probleme problematike më jashtëzakonisht të mëdha. Unë mendoj dhe gjykoj që kryetarja e kuvendit, pavarësisht veçësive të cilët i krijohen, edhe për shkak dhe të gjendjes të cilët ka problematike brenda vetes së opozita, në fund fundit do të jetë qartë sepse një gjë është do të jetë që është sigurt që do duhet që të gjithë do ta kemi parasysh si politikanë që nuk mund të fabrikohen dot opozita, nuk mund të jetë opozita e emëruar, nuk mund të jetë dot opozit çfarë të doj majoranca apo çdo person tjetër në këtë vend. Unë mendoj që rregulloria e kuvendit, e cili është akt i themeltar i funksionimit të kuvendit që duhet të fituar nga porta, kurizon nga rruga e deri në gjithë sjelljen brenda të deputetëve dhe gjithë stafit, të gjithçka që ndodhet brenda parlamentit dhe kuvendit të Shqipërisë, dikoj që ajo është baza kryesore dhe kushtuta e Shqipërisë. Nuk janë as statutet e partive politike dhe as të VKM-t e qeverisë në rast të caktuara. Mendoj dhe gjykoj që së shpejti, sidomos për reformën zgjedhore është një problem jashtëzakonisht, është një problem jashtëzakonisht i madh. Po, në parlament të paktën, zoti Sula, çka kemi dëgjuar ne në muajt e fundit, janë vetëm kullat e kujt se kush i ka. Tani kjo çështje si do ndahet? Dhe çështja është që doni reformën zgjedhore që të kryhet, duke menduar se patjetër e bëni më mirë se Enkelejda Libeaj, apo ju jeni në pikën që doni të zhvishni Lulzim Bashën nga të gjitha pozicionet në të cilat është në rolin e negociatorit, se duam të kuptojmë më shumë lidhur edhe me debatet që ju keni brenda në sallën e parlamentit. Nuk po kuptohet më kush është majoranca, opozita. Basha sot për shembull, kur ju drejtohej, ju fuste në një vend. Edhe majorancën, edhe foltoren, po themi grupin e ri themelimit. Vjol, problemi tani në opozitë si dihet kush ndodhet problemi. Unë do ta përmbledh vetëm me dy fjalë që të kuptohemi shumë qartë. Po themi zoti Bardhi, për referohem zoti Bardhi si kryetari grupi parlamentar të opozitës, dhe një pjesë të mirë të deputetëve të ri të cilët janë në parlament apo politikanëve, të cilët nuk kanë pas problematika, nuk janë përfolur, nuk janë të akuzuar, nuk janë me shumë gjëra të tjera, dhe unë e kam thënë herë tjetër që politika këtu në Shqipëri është nuk ka shkuar drejt përmirësimit, por ka shkuar drejt degradimit. Dhe drejt degradimit sepse gjithë aktorët politikë përgjatë këtyre 30 viteve janë të pandashëm në kuptimin që do duhen pa tjetër në gjithë format mënyrat për të qenë gjithmonë brenda politikë dhe të kenë rolin brenda politikës. Por, ka një gjë vjollë që së shpejti, mendoj unë, edhe për pak kohë, kjo gjë do ketë një zgjidhje dhe unë kam thënë që brenda pak kohë, 2 vitesh apo 3 vitesh, nga maksimumi 5 vitesh, kjo klasë politike dhe cilë ka sunduar për 30 vitesh, kushdo qoftë, të majtë dhe djathë, do dalin nga politika, sepse janë të zhytur në një kënet politike të cilët ka krijuar problematika që jashtë zakonisht mëdhaja për qytetarët. Dhe kushdo që tenton tani që të futet në politika dhe për të bënë një diçka ndryshe, sigurisht kanë qenë, po themi, marrëveshje okulte, të cilët
të fsheta, të cilët kanë bërë të mundi që të sulmohen kushdo individ apo çdo grup të cilët do të dalë mbi këtë kundër kësaj statu quo-je. Por për fat mirë, dhe kjo është për fat mirë, thjesht dhe është e sigurt për shkak të Shtetit Bashkuar të Amerikës, faktorit ndërkombëtar dhe SPAK-ut, i cili është një drejtësi që pavarësisht akuzave që i bën që është e kapur, që pa diskutim ka segmente sektora, por unë besoj që SPAK-u është një institucion i vetëm i cili mund të bëjë diferencën në këtë politikë, sepse nga pikpamja politike, vetë politika nuk ka për të rregulluar dhe maturia e forcave politike ka humbur çfarë do lloj morali dhe t'jeni sigurt që nuk ka kthim mbrapa nga natyra. Ndërsa ne ndodhemi si Shqipëria, si Italia e fund viteve 80 dhe kam bindje që SPAK-u të gjithë të aktorë politikë të cilët kanë patur problematike gjatë kohës të cilët kanë qenë qeveri apo janë qeveri, mendoj që do marrin rrugë gjërat dhe këtë besoj. Unë nuk jam nga ato që i them gjërat ose fshihem për të thënë gjërat, po ju them që e kam thënë edhe herë tjetër që duke filluar nga Zoti Domani dhe gjithë prokurorët e SPAK-ut, pavarësisht nga individit të cilët le për dyshuruar, pjesa tjetër mendoj që nuk janë thjesht prokuror, po janë misionar, sepse është për ta rrokë okay që ne po i drejtohemi ose po kërkojmë ndihmë SPAK-ut, drejtësisë të cilat të bëjë ndryshimet këtu në Shqipëri. Jo nga pikpamja se ato do të votojnë apo do të diktojnë votën, por të pastrojnë politikanët të cilët janë gjatë tyre viteve njerëz të cilët mbledhur aq keq dhe të cilët kanë të gjithë mekanizmat për të bërë të mundur të mbajtin vetes në pushtet. Për këpo flisni, zoti Sula, për këpo flisni. Drejtësia është në fillim rrugë. Unë tani nuk jam gatuar edhe për shkak të profesionit. Fakt flin shumë herë. Siç prokuror. Ne kemi pak të vështirë të dëgjojmë. Të drejta, po them këtë që politika në tërësi, thashë gjithë këneta politike 30 vjeçare ka krijuar këtë problematikë deri më sot. Edhe unë nuk do të pyja në analizën që merja në analizë zotin Berisha, zotin Meta, zotin Rama, zotin Basha, apo këto të cilët të aktorët politik. Po them një gjë, përsëri dhe përsëris, i gjithë mjedisi politik tani 30 vjeçar do të marri fund, dhe kjo merë fund në përmjet divizet të reja, në përmjet politikanëve të ri, politikanëve të cilët janë të pa përfolur, më kupto, dhe po e them dhe mrenda opozitës ka arë momenti që të kemi ndryshime shumë të forta, dhe këte e besoj një gjithë tjilë, se si du të organizohet opozita, qëfar do t'i ofrojmë në qytetarë qiptar, qëfar oferte do t'i bëjmë atyre, Keni zgjedhje në vitin 2025, praktikisht fushata nisë vitin tjetër. Berisha dhe Bardhi s'kan parti, si do kandidojnë deputetët? Tani, pikërisht nga pikpamja juridike, kjo krijon një ngërsh të madh, po mendoj dhe gjykoj që së shpejti dhe duke pasur parasysh një unifikim të grupeve elementare dhe legjitimitetit të opozitës, mendoj që rruga është shtruar për të parë të gjitha, zëruar të gjitha mënyrat dhe se si do veprohet, por nuk mund vazhdohet më në këtë rrugë, kështu siç është në këtë gjendje, dhe kjo është e padiskutueshme. Por edhe marrja peng ose në forma të caktuara, unë e kam thënë edhe kur kemi mbështetur zotin Bashën mbas 9 shtatorit për qëndrimet që në momentin që u marr vendimi për zotin Berisha, të cilët për mendimin tim, e kam thënë dhe publikisht për hijes vërtetë që ishte një vendim i pakonsultuar, një vendim i njëanshëm, i cili e bëri në mënyrë individuale zoti Basha. Por gjithsesi, rruga që ndoqi zoti Berisha nuk ishte rruga e duhur, sepse krijoi përçarje edhe çare të thellë të Partisë Demokratike. Të njëjtë gjë e ripërsëriti përsëri Basha tani dhe që e thelloi akoma më shumë dhe duke dhënë po përdor termin oksigjen njëri tjetrit. Edhe kjo ishte për ta rrokeq. Pra molla e sherrit ka qenë Berisha Basha, Basha Berisha, dhe të gjithë pasojt i vuajmë gjithë të tjerët, nga mua që jam deputeti thjesht, dhe të gjithë të tjerët, dhe madi demokrati fundit aty ku ndodhet. Pra, po mos kështë ndodhë kjo shërë, sigurisht që opozitë do të kështë shumë më e fort, shumë do të ishe unifikuese dhe do kështë bërë opozitë akoma më të fort dhe do kështë në shumë zë. Edhe në gjarët e sotme në parlament, jam të taru keqë, edhe kjo të regon që të thosha, përdor termin, nuk di qartë termin, të përdor të pangoshmëria për pushtet edhe në opozit, që palet mos lëshojnë pe e mos kuptojnë që ka marruar koha, kushdo nga këto,
nuk po bëjmë nga pikpamja sasiore apo cilësore, që shumicë që ka zoti Berisha, që pa diskutim popull opozitar, edhe pakicë që ka zoti Basha, po që të dy palet janë nuk mund të shkohet kështu në këtë konflikti. Sepse këto janë rasti, më fal, është ky rasti i pushtetit kur ju kërkoni që Komisioni i Reformës Zgjedhore të ketë shumicën tuaj dhe të hiqet të Bashës pushteti, po themi, i negociatorit me qeverinë. Ja, vjol pse them, e them sepse është i qartë. Parimi kryesor në demokraci është shumica, pavarësisht mënyra se si ka fituar zgjedhjet zoti Rama dhe Partia Socialiste në 25 prill të 2021-shit, por në fund fundit është si shumica, ashtu quhet, a kupto? Si demokraci kështu funksionon. Dhe në opozit nuk mund të bëjë reformën zgjedhore, nuk bëjë ndryshime dot kushtetuese, një pakic, një dorë, ë, ligjvendësish prej 5 me gishtet e dorës që numërohen, a kupto? Ne edhe të përfaqësojnë opozitën në reformën zgjedhore dhe në proceset demokratike të opozitës, ë, kjo pakic. Prandaj edhe po të shikosh që bësh analizën shumë holl, edhe zoti Eli Beja që ka qenë bashkëkryetar me zotin Gjiknori, i cili kishte të gjithë mundësitë që të vazhdojnë, unë jam antar i këtij komisioni, kemi kërkuar që të bëhen mbledhje dhe ato vetëm thjesht kanë zvarritur dhe siç u pa, edhe nga sjellja e zotit Eli Beja që për një vit e pak mbeti thjesht njëri kukull aty në krye për të pritur dhe për të rikthyer zotin Basha dhe u pa qartë qëndrimi, e njëjta gjë ka ndodhur në komisionin e reformës zgjedhore. Aq më tepër pastaj që po të kemi parasysh zonja Duma de facto, de jure dhe de facto, ka përfunduar, ka ikur nga parlamenti dhe është antare komisionit zgjedhor. Po. Mirë, edhe, po. Dhe sigurisht duhet të zëvendësohet, pra, edhe zonja Duma, edhe antare të komisionit zgjedhor, dhe unë që jem antare komisionit zgjedhor, nëse grupi parlamentar vendosë që nuk duhet të jem, shkarkohem dhe zëvendësohem me një person tjetër, kjo është qartë. Në rregulloren e kuvendit. Neni 16 i rregulloren e kuvendit përcakton qartë që kush është opozita parlamentare ose si funksionon grupi parlamentar dhe si zgjidhet kryetari grupi parlamentar dhe si funksionon grupi parlamentar. Nuk e cakton partia një gjë të tillë. Sigurisht, nëse do të parashtojnë gjithë deputetët që mos jenë me aty, pastaj mund të jemi në një situatë tjetër. Sulaj, falenderoj që ishit me mua.